Sa për zotin Berisha se do t'i kthej edhe një përgjigje në formë replike, me njef edhe oficer policie, me gradën major, me njef edhe deputet, që unë votova presidentin Republikës këtu, me njef edhe tu ma qëndrimin në IT për korupcionin që kishte në administratin shtetërore, që unë e kësha denëncu në grup parlamentar, në grup deputetsh edhe publikisht. Prandaj, unë mendoj, si që tha zoti Berisha, mas që ju përmend djali këtu, tha, unë du t'ja lanë drejtsis. Ta lanë të punojnë drejtsin për këtë qeshtje. Mos e shfrytëzoni politikisht se gjithë shqiptarët po qeshen me ju. Edhe po thonë sa amarre që na përfaqësojnë këtë deputet në parlamentin shqiptar. Unë jam i bindur edhe jam i bindur herët për këtë akuzën që ka ngritë zoti Doshi, sepse e kam konsultuar, sa po e kam marrë vesh, e kam konsultuar personalisht me te. I dalë përballë atij edhe zotit. I kam thënë, Tom, kujdes, se po të përdori. Nuk e disha se ku do me dalë. Tha, Paulo, a fundi, mu dojnë me mbra. I thash, Tom, shif mirë se s'ka kurkur gjë me ty për me të vra. Shif e mirë këtë punë, sepse t'ka dalë nami që pagun lek, dhe njerës të janë të afru për me përfituin lek nga ti. Shif e mirë se po të mashtrojnë. Po ky s'pas ka qenë mashtrim. Ky pas ka qenë një bashkëpunim i ish drejtorit keshit, që e thëmë këtu publikisht, ne po merëna ditë për ditë për me arëtu parët e shqiptarve që s'kanë pagun 12 vjetë. Kur këtë ditën prifti, rastisht në ka dalë maj pasurin Shqipni. Edhe unë e mendaj që parlamentin shqiptarë duhet marrin një nisëm për kontrolin e pasurisë të këtyne ish drejtuzve të qezit nërvite, sepse që ditërisht janë njerëzit më të pasur këtij vendit. Kanë kanë më të sukseshëm, jo në biznes, por në vjelën e të ardhurave tyne për në vite që kanë punu nga përfitimet e qezit. Që që ju bëjt hirje, ju, me ose me vazhru këtë torë. Nosha kam edhe në emocion tani, sepse në vjetë torë që një tu burash e grash, që onë mbrojtje të një deputeti, a kupton që ka shku punë në drejtësi, a kupton? Të lutëm, Josefina, ti ke thanë Paulinja depotetizu të parlament. Edhe unë kam shqetësimet e mija, kam thanë, kjo situatë kriminale duhet në shqetësoj ne, edhe fëmitë tonë, e gjithë kënë që jeton këtë men. Vendë si më shqetësu për problemet që nuk funksionojnë në zona tona gjithë cili, ne marim për siper, edhe bajmë edhe blokimin e salës parlamentit për mëse folë depotet. Që që i tomen, unë e kam pas kolekë në Shkodër, e kam pas edhe kundë në shtarë. Sepse për fatin në gështemin më ka taku me lviz, për këto që i s'mundet kush me më përdorë. E zëdi Berisha këtë dinë se edhe 97-ën kam qenë komandant i forcës speciale, ku maj men një shpreje të generalit fanshëm Agim Shehu tha, ma mirë tha një fundit mërshëm se i të mërë pa fundë. Edhe Paulinë në atë kohë kishtë e forcë speciale, e din mirë që nërimin, e din blënjat, e din gjithë shqiptarë që kam majtë kundrejt urdhëve paliqëm që kanë ardhë në dhe shatën, edhe që i spatë pasoja. Që që me më falë, që për jo bëjmë dije, të rishën nga komedi se është marrë. është marrë. Si mundet me shku me bëjt denancim një deputet të ministri mëndshëm me i që atë që do ekzekutohet deputetin, edhe me i thanë bandë denancim, me thanë ja nuk e bëjt denancimin, sa në besta endë. Kja fundi, përndaj, lutem mos më nërhyjë në bisetës, kam nërhyjë, nuk jena në komisër të ekonomistu, jena... Ju lutem të mbarojë zoti Sterkaj, edhe të vazhdojmë me seancën normalisht. Që që mos më nërhyjë se nuk keni shansë me përfitu politikisht, nuk keni asë një shansë me përfitu politikisht satë nga kjo qëndim. Ka njerës du që janë edhe të mërgjitëm, janë edhe shqetsum. Por, kaloni me qëtësi. Zoti Berisha, më përmend në emrin ti e dinë se kush jam unë. Unë s'kam shkel kur ligjin. Edhe mu më vjenë shumë zërë me shkel ligjin, se kam kënë pjesë e zbatimit ligjit gjithë jetën. Më ke dëkuru me shqipon një në akt për trimnije dhe kontribut të sigurimit të rajnë qëtësis. Apo ja, unë po e Paulini jam. Që të lutëm, s'ka në i burë në Shqipni që mund të me përdorë. Atëherë, i shalas më ke vu gishtin, se po më përdorë edhe mu si viktim, a keq puna se ka pasoja.
Faleminderit për josh.